Si morët vendimin që nga një betejë shumë e madhe në vitin 2021, kur morët mbi 10.000 vota për të zgjedhur deputet, do ta lini mandatin e deputetit dhe do të shkonit bënë një betejë tjetër në Elbasan. Në një bashki që nuk është bashki e Partisë Demokratike, le të themi të drejtën. Bashki që ka 16 vite që drejtohet nga Partia Socialiste, në ndarjen administrative është përdorur mekanizmi matematik i votës për ta pasur në kontrol, pra ka prevalencë vota e majtë, dhe vendimi im nuk lidhet me këto pjesë të matematikës politike, por lidhet me atë angazhimin që duhet ketë çdo politikan karrierën e tij. E kam thënë që karriera politike brenda një force nuk është ngjitja shkallëve të hierarkisë politike, por është një detyrim për shërbim ndaj atij që të voton dhe të jep kostumin e të qenurit përfaqësuesit të tij në të gjitha nivelet. Dhe në momentin që ka marrë propozimin për të qenë kandidat për bashkinë e Elbasanit, e konsideroi jo lënie mandati deputeti, po privilegj të kërkuar nga qytetarët e Elbasanit, votuesit demokratët e Elbasanit, dhe hyn në atë pjesën e vlerësimit maksimal. Sepse ju e parashtruat në sensin e habis, normal kuriozitetit, sakrificës, dhe duket sikur unë do bëj këtë sakrificë thjesht për të kaluar në një situatë tjetër. Jo, kjo pjesë nuk konsiderohet sakrificë, është një detyrim politik, sepse në qoftë se unë s'do kisha marrë atë vota, a do kishim një kërkesë për të qenë kandidat për kryetar bashkie? Dhe unë do thoja jo, po janë ato vota, pra është ai mandati fituar në atë lloj forme, me atë mbështetje shumë të madhe, që në logjikën politike i shtyn dhe demokratët dhe qytetarët e Elbasanit, që të mëftojnë që zbashku me ata të zhvilloj një betej që duket e pa mundur në matematik, por që është e mundur në vokacion shpirtëror të qytetarisë e Elbasanit, për të marrë pikërisht drejtimin e bashkisë së Elbasanit. A keni biseduar me grupimin? Gjarit nuk janë shkëputur. Keni biseduar me grupimin tjetër që ju tjeni kandidatura e vetë me për bashkinë e Elbasanit për opozitën, sepse ata kanë thënë që do të kandidojnë me njerëzit e tyre në zgjedhje? Lona, unë, më thënë, vendimet e mija i marë një bazën e logjikës politike dhe kërkoj që logjika politike tjetë sunduese, thashtë edhe tek pjesa e gjithë politikanëve, sepse të pëdëstem, sepse nuk përdorejme emrin grupim. Ka një tendencë, mund të përdorni ju, që duke shfrizuar gjendjen zyrtare parlamentare, të ketë një, themi, propozim për kandidat alternativ. Po, më bëjë pyetje ndryshe, a keni biseduar ju me këtë pjesë që ka mendim ndryshe brenda PD-s, që ata të mos nxjerrin një kandidat alternativ, apo nuk e quani të rëndësishme? Kam ardhur si propozim jo i disa deputetëve, dhe të konsideroja që duhet bisedoj dhe me disa deputet tjerë për pranushmërin e këti propozimi. Me disa demokratë që përfaqësojnë këta deputet? Po, propozimi im ka ardhur nga Elbasani. Dhe propozimi dhe biseda dhe para, unë do t'i zhvilloja me faktorët në Elbasan, si kurse edhe i kam zhvilluar, dhe jam në kontakt të vazhdueshëm me faktorët në Tiranë, që prevalojnë ndoshta edhe nga faktorët në Elbasan, por që nuk e kam përjashtuar këtë mundësi dhe madje e kam dhe të kërkuar, me qëllim që ne të arrim dhe atë, themi, një lloj përbashkimi për te shkresave, sepse tek e fundit duhet dalim thjesht nga emfaza deklaratave, armiku ynë është Rama, po, është Rama, janë dhe ushtarët e Ramës, por duhet ta konkretizojmë, se në qofë se në nxjerrim betej për fajsusin ton, thash, unë jam i PD-s, unë kam 30 vite antar i PD-s. Por sa ama unifikojnë... Sa më të dëmtoj juve një kandidaturë alternative, nga opozita? Në qëndrimin tim. Sa dëmton? Tani, sa dëmton, më thënë, brenda një familje, një sherë brenda një familje. Ai dëmton të mësë. Po sigurisht, tashi të bëhemi njërës që si jemi me këmë tonë, dëmton, dëmton emocionalisht, dëmton në besim, kërkon më shumë energji të tjera të shtuara për të kompensuar këtë lloj lëvizje e cila të sjell këtë dëm, sepse duhet ta kompensosh dhe nuk do ishte mirë për pjesën, për dyja pjesën, që në qëse heci me gjuën tënde. Nga njëshet e dhjeta, çfarë mundësish keni për të fituar?
E do të vetëm me shifra. Me not, po. Unë jam pedagog, por jam i fushës gjuhësisë dhe letërsisë. Nota vjen në gjuhësi. Nota vjen në gjuhësi. Por unë hy në IGAR vetëm për të fituar dhe unë e kam llogaritur që në momentin X të pranimit të garës deri në momentin që përfundoi garën, që probabiliteti dhe mundësia për të fituar varet nga vullneti dhe dëshira ime për të fituar. Vullneti dhe dëshira ime për të fituar është 10.